Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë Yuri Kim u ka kujtuar institucioneve në vend afatin për realizimin e gjykatës kushtetuese në mënyrë që ajo të jetë funksionale deri në fund të këtij viti. Nëpërmjet një postimi në Twitter, ambasadori Kim vlerëson progresin e bërë deri më tani, por kërkon nga presidenca, parlamenti dhe institucionet e drejtësisë të punojnë me urgjencë. Faleminderit KED për sigurimin e kandidatëve të kualifikuar. Udhëheqësit duhet të përmbushin premtimet për njerëzit e Shqipërisë për drejtësi, shkruan ambasadori amerikane. Në të njëjtën linjë ka qenë dhe ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca, i cili në një intervistë për Deutsche Welle ka nënvizuar se konferenca ndërqeveritare nuk do të thirret për Shqipërinë nëse nuk ngrihet gjykata kushtetuese brenda 2020-s. Për të thirrur konferencën ndërqeveritare për Shqipërinë, siç e dini që nga marsi këtij viti janë identifikuar disa kushte. Ka disa prej tyre që ende duhet të plotësohen dhe kjo është e qartë. Kjo është arsyeja pse unë them se puna duhet të vazhdojë. Së pari gjykata kushtetuese, nëse nuk plotësohen kushtet, nuk do të ketë konferencë ndërqeveritare. Funksionimi i gjykatës kushtetuese është një nga kushtet për mbajtjen e konferencës ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ku pritet që për këto dy vende të çelën negociatat me Bashkimin Evropian.